Pra si që kuptuat miqtë të dashur, do të flasim për festivalin e këngës këtu në Radio Televizionin Shqiptar dhe pa diskutim që është festa jon e vitit dhe përsa i takon muzikës shqiptare, pa diskutim që do të jetë përfaqësues i këtij festivali Boyken Lako dhe Stevie Ushe. Mirë se erdhët këtu në studio me mua. Më thuaj pak Boyken se si janë përgatitjet të hymë direkt në temë, sepse dhe motoja është shumë e bukur e zgjedhur, festivali po vjen. Përgatitjet, ne kemi filluar punën muaj përpara për festivalin. Gjatë viti ka disa risi të mira që në formën e komunikimit, formën e lajmërimeve digitale, komunikimi midis artistëve, midis stafit organizativ festivalit, pra në faqet e rrjeteve sociale, edhe si më thënë, lajmërime të pjeshme me stil, me fabula, me gjetje, për të mbajtur një kontakt më të mirë dhe në kohën që jetojmë në formën e promocionit digital. Dhe jemi në fazën e përgatitjes, para disa ditëve u mbyll afati pranimit këngëve, u bë bledhja komisionit selektiv për zgjedhjen e këngëve, u shpallën këngët nga 77 që kishin ardhur këtë vit në konkurrim, 31 këngët që u përzgjodhën nga artistët që u përzgjodhën për çan pjesë. A kishte ndonjë kriter ndryshe në përzgjedhjen e këngëve krahasuar edhe me këngët e mëparshme? Në fakt këngët janë ende surprizë, nuk i kemi dëgjuar. Po këngët besoj se do jenë surprizë në festival apo do të jenë edhe të hedhura në YouTube? Jo, përpara nuk do jenë të plota të hedhura në YouTube, mund të ketë ndonjë komunikim siç thash në rrjetet sociale. 15-20 sekonda, kjo është varësi dhe të dakordësimeve që kemi me artistët në një lloj forme, po e pjekim idenë, sepse vjet që këngët kanë qenë premierë, besoj ajo ka bukurinë e vetit që kënga premierë, po gjithsesi mbas edhe një orientim për pjesë të shkurtrat këngës, mund të kemi në një fazë afër netve të festivalit. Kjo është risia, vazhdo se pasaj të them, do më thuash pa e mund atëherë, sepse do më thuash për risin, se edhe ajo është një pikë shumë rëndësishme. Steve, je dedikuar, se thuash, një tekst dhe një këngë që i flet dashurisë, apo jo? Po. Ka të bëj me ty personalisht, apo? Atëherë, personazhi kryesor i bie që ti e mund, sepse unë e këndoj dhe është një formë dedikimi, le të themi, siç e the ti, por që kushdo mund ta gjej veten tek kënga, nuk është domosdoshmërisht unë që ja dedikoj dikujt, por është një dedikim i dashurisë, një himn për dashurinë, e mendoj unë. E kuptoj. Boyken ka shumë të rinj apo jo? Në listën e këngëtarëve që pam, po, ka një përfaqësim. Kjo është nga risitë që nuk mungojnë edhe emrat. Kjo është nga risitë në formulën që kemi zgjedhur në këngëtar, nuk po themi të ri, po themi deputant dhe jo deputant. Domethënë artistë që kanë performuar një herë ose dy herë ose herë të tjera në skenën e festivalit dhe artistë janë për herë të parë. Nuk do të thotë që janë të gjithë të ri ata që janë deputant, por në kategorinë deputant kemi dashur të japim përparësi kësaj kategorie për të nxjerë sa më tepër në pa artistë që nuk kanë qenë një pjesë e festivalit për të pasuruar pak skenën muzikore shqiptare dhe numri është 16 deputant dhe 16 deputant dhe 15 jo deputant. Që kur shikon numrin do të thotë që janë është dhe një përparësi artistëve që nuk kanë qenë një pjesë e festivalit. Pra 15 kuptova unë janë këngëtarë që e prekin për herë të parë skenën jo, e festivalit? Jo, 16. Kurse 15 e kanë prekur dhe herë tjera. E kuptoj. Do thonë, po që janë në fillimet e karierës së tyre. Qofse nuk është e thënë, qofse do i kategorizoje si përpara big dhe të ri, ka më pak big se sa të ri. Por jo të gjithë këta të ri janë të ri, sepse kategoria është deputant. Mund t'i dhe një artist që ka 20 vite karrierë, po hypën për herë të parë në skenën e festivalit dhe është deputant në festival. Steve, ti ndjen emocione? Pa tjetër, vetë e emri festivalit, është festivali këngës, është festival historik i Shqipërisë, ku kanë debutuar, ku kanë kënduar legendat e muzikës shqiptare dhe normalisht që çdo njeri që meret me artë, me muzikë, përjeton edhe është privilegj, të më thëmë që jam debutant.
A ndjen konkurencën pak me aq sa ke parë deri tani, qoftë edhe në backstage, ndoshta ke dëgjuar ndonjë pasazh muzikor, ndjen një lloj konkurrence në stilin tënd? Atëre, nëse flasim për emra, normalisht që ndihet konkurenca sepse ka emra goxha të fortë. Jo, flas në kategorinë që shpjegoi Bojku. Edhe në kategorinë që janë debutantë, unë nuk është se i njoh shumë mirë, domethënë sepse ka emra të rinj, po flasim në përgjithësi, në tërësi të festivalit ka edhe artistë të rinj që kanë marrë pjesë edhe më përpara, që janë emra shumë të mirë dhe që i respektoj edhe i apëlqej shumë stilin. Dhe nuk është se kam dëgjuar diçka, është çdo gjë surprizë, çdo gjë ka qenë ekskluzive dhe neve nuk është se e dim. Se me çfarë këngësh kemi të bëjmë, prandaj nuk është se e kuptojmë akoma konkurencën. Po, tek emrat e ndje? Tek emrat patjetër, siç e thash. Jo tek emrat big. Po, nuk e di akoma. Ok, në rregull, zotë shpresh. Konkurencë për çfarë? Po, shiko, paka shumë, ideja është që gjithmonë ne dim se cili është stili çdo këngëtari, kur ai shfaqet në festival, pastaj e kemi parasysh se çfarë stili ka të tij muzikor. Dhe thjesht krijon një ide paraprake, por jo se pastaj është juria që do zgjedhi etj. Ja një sër kriterësh të tjera bazë. Unë paktën në këtë pjesën e promotorit artistik se ka vite që merrem artist të ri, gjithmonë i këshilloj që muzikën ta shohin si hobi. Muzika është diçka që i përket argëtimit dhe të marrësh pjesë në festival, jo vetëm të ky festival, por çdo festival dhe kjo është pjesë argëtimit. Dhe nuk jam dakord me qoftë dhe me të vegjëlit, që kategoria e të vegjëlit që fillojnë aspirojnë për të bërë muzikë, duhet që ta heqin këtë pjesën e konkurrencës që në rritjen e tyre si artist. Pse? Festivali është fest. Çdo festival është fest, çdo paraqitje në skenë, sidomos në një festival të tillë që ka 61 vite që bëhet, ky është viti 62, aq më tepër që është në fund vit dhe është një simbolik shumë e bukur për të përmbyllur vitin dhe për të shfaqur një diçka në skenë. Po konkurrencë për çfarë duhet të ketë? S'ka pse të ketë konkurrencë, ajo është një fest. Po festivali në fund fare ka disa çmime, ëh? Po, ama çmime. Është garë tek fundit. E vërtetë. Garë muzikore. Garë e bukur, garë që tjep emocione, pa diskutim ka gjithë elementët brenda. Për mendimin tim është shfaqje muzikore. Shfaqje muzikore. Shfaqje, okay. Pavarësisht se ka dhe sistem vlerësimi të çmimeve, por kjo nuk do të thotë që edhe në një festival të madh filmi, gjithë filmat që përzgjidhen për të qenë për shkakun qoftë në Cannes, qoftë në Berlin, qoftë këtu në festivale, të gjithë kanë vlerën sepse janë përzgjedhur. Sepse nga ju e dini që nga një mori e madhe këngësh që kanë ardhur janë përzgjedhur më të mirat, kështu që pa diskutim që kur përzgjidhesh për konkurs, për shkakun për Oscar, e mira që përzgjidhet është përzgjedhur. Patjetër. Kjo është formulë që dihet. Plus edhe ato çmimet që janë edhe po i shtojmë. Ky njësimi i festivalit me Eurovisionin që gjithmonë është këtu hyn pastaj konkurenca dhe sidomos te këngëtarët big. Kjo si do jetë? Po ja, nëse shihni, kur jeni tashmë në propaskenë, no? Se po flasim në fazën e parë që është janë këto fazat e përgatitjes deri në finalen e madhe. Të kthehem prapë ke risit. Gjatë organizimit të viti, festivalin, ne kemi organizuar disa seanca focus groupesh, shumë interesante, me qytetarë, cilët kanë plotësuar formular, kanë qenë pjesë e diskutimeve, qoftë dhe për formulën. Si e mendojnë ata? Formula që hodh vjet, a i bëri mirë, a duhet të ekzistojë apo duhet të vazhdojë? Dhe rezulton në përgjigjet e tyre të grupmoshave të ndryshme që formula është e mirë. Pse? Sepse shtohet një çmim. Nuk është se është hequr një çmim. Çmimi i parë, i dytë, i tretë i festivalit. Plus çmimi i kritikës dhe çmimi i artistit i ri më i mirë shtuar, do të thotë janë 5 çmime të festivalit. Jo vetëm që të kënaqen artistët, por të ketë realisht vlerësime. Çmimi i parë dhe kënga që u këndua vjet ishte kënga e Elsa Liles. Kurse formula e ndarjes së këtij çmimi me që pritet ai shumë se kush do të përfaqësojë Shqipërinë në Eurovision, ju la publiku dhe ky është një çmim shtesë. Pra, ky model do të ndiqet në këtë festival? Po të shikoni, në momentin që ju shikoni që aty ka disa emra përsëri që emra si më thënë të njohur që po, nuk janë bërë pjesë e festivalit gjatë viteve të kaluara, mendoj që konkurenca e hapur për këtë vendim të publikut i shtyn, domethënë kjo lloj formule i shtyn që të marrin pjesë prapë, ndërkohë që vitet e kaluara nuk kanë qenë pjesë. Do të thotë ky është një çmim i shtuar. Më kupton? Dhe tani sa si risi, në seancat e focus grupeve, ka njerëzit e pëlqejnë këtë
gjë. E pëlqejnë këtë vendim të publikut për një këngë që ndiqet fundi nga publiku shumë se kush do e përfaqësojë Shqipërinë atje. Publiku duhet të ketë pa kujdes, në sensin duhet të jetë më i angazhuar, duhet të votojë më shumë. Mendon se kjo nuk has fare diskutime si pjesë, sepse janë edhe autorët e muzikës, janë artistët e vërtet që ndoshta mendojnë që duhet të jenë ata që duhet ta vlerësojnë këngëtarin që do të shkojnë në Eurovision. Nuk ka të vërtetë dhe të pavërtetë. Këtu janë të gjithë artistë që marrin pjesë. Këngët kur kalojnë në komisionin selektiv janë këngë që janë selektuar për të qenë pjesëmarrëse në festival. Pastaj, se si e rëmben zemrën e publikut një këngëtar me performancën, me ajrin e tij skenik, me manjetin e tij, me forma, me gjetje, se ma se po flasë shumë dhe slohashe të tivi, po me që gjerë që emisioni është live dhe ka shikueshmëri dhe duhet shpjegoj më mirë sepse për këto gjëra flitet. Unë shpjegova që një nga rrisitë e këtij festivali është organizimi i këtyre focus grupeve. Dhe kjo formulë ka një, si më thënë, sistem të përmirësimit skenës muzikore shqiptare, të, si më thënë, dopjo vlerësimit, të mënyrës alternative të vlerësimit dhe të një forme demokratike për përfaqësuesin e Shqipërisë në një festival tjetër si që shëroson. Okej, si përballesh, le të themi tani, me presionin, le të themi, në thonjza të këngëtarve? Sepse duke qenë se je edhe tip shumë i shoqërueshëm, je social, je zakonisht natyrë që e ke të vështirë thua jo. Dhe ndonjëherë më duket sikur gjendesh në pozita të vështira për për favore ndoshta që mund të kërkojnë kolegët e tu, këngëtarët e tu, këngëtarët që do të jenë pjesë e festivalit. Ata që më njohin e dinë se si kam funksionuar unë dhe në vitet tjera u kam qenë pjesë e një organizimi ose kam pasur në dorë të organizoj diçka. Tani në momentin që jam pjesë e Radio Televizionit Shqiptar është më tepër puna për të lënë një gjurmë të mirë në këtë lëmi që punojmë, për shkak të muzikën, normalisht duhet të jetë shumë profesionale, shumë e drejtë për drejtë dhe pa miqësira dhe shoqëri. Asnjë punë në botë, asnjë punë e mirë nuk bëhet me miqësi me shoqëri. Deri diku ju e dini që në botë funksionojnë lidhjet dhe lobimet, por jo miqësit dhe dallaverat. E kuptoj. Kupton dhe kjo, është besoj, besoj është në koshiencën edhe gjithë atyre artistëve që konkurrojnë, si vjet ka qenë një skem shumë e veçantë në përzgjedhjen e këngës nga komisioni selektiv që i ka dëgjuar këngët jo me autor, jo me emra këngëtarësh, por vetëm me numra. Dhe kjo i ka bërë që të ndihen të lirshëm për vlerësuar. Gjithashtu është një lloj mua më vjen keq për ata artistë që nuk janë pranuar, po gjithmonë pranimi në konkurs është nga vjen si pasojë e sasisë dhe cilësisë. Nëse festivali do të bëjë pesnet, a ke pasur më rira nga këto personazhe? Po jo më rira. Ndoshta ke prishur marrëdhënie, vetëm se ndoshta nuk janë pranuar në selektimin e këngëve. Po nuk, ajo nuk është pjesë e ime, ajo është kur hyn që të konkurrosh gjithmonë unë vetë si artist, kur kam qenë në një sistem tjetër, për shkak të ka pas shumë vite, që të kaloje nga nata e parë dhe e dytë, votonte juria se kush kalonte në finale. Po. Nga 10 festivale që unë kam marrë pjesë, kam përshtypjen se një 5-6 kanë qenë me këtë formulë. Dhe unë deri në momentin e fundit kam qenë me zemrën ngrirë, sepse vlerësimi në një konkurs është gjithmonë do të sjellë gjithmonë joja është e para që duhet përballoj një artist. Nuk mund të shkoj me pon, sepse është një konkurrencë. Stiv, ti ke ndonjë ide se kush mund ta fitojë festivalin? Ta fitoj si? Çfarë të fitoj? Po them, mendon. Cilin kush mund ta fitojë festivalin? Nuk mund të flas akoma pa gjumë materialit. E kuptoj. Do doja ta fitoj unë, nuk Okej, mendon se skena e festivalit do të pa diskutim që do të rris karrierën tënde dhe ku mendon se do të shkosh për te i kësaj? Tani që festivali ka shikueshmërinë e vet edhe që gjithë sytë shqiptarëve ku bëhet fjalë për muzikë janë tek festivali, kjo nuk diskutohet. Edhe shumë karriera kanë nisur dhe kanë startuar nga festivali, kështu që pse jo mund t'jem edhe unë i rast që të marrë më të mirën e mundshme nga ky festival dhe domethënë të prezantohem në një audiencë që nuk jam prezantuar ndoshta më përpara, po themi. Mendoj që është pjesë e skenës shqiptare. Dhe më përpara, patjetër pjesë edhe në festivale të tjera. E njoh Stivin, madje kemi qelluar dhe bashkë në disa
aktivitete muzikore, por do të thoja, Steve, skena e festivalit kërkon profesionalizëm, kriterë muzikore të cilët janë të përcaktuar, në termin e tyre klasik, le ta quajmë kështu, të mirëfill të orkestracionit, ndërsa pjesa tjetër, duke qënë se ke moshën ere, është pjesa e komercializmit të muzikës. Si mendon se ti do të qasësh për balë kësaj? Dhe si mendon se do tjetë vazhdimësia jote? Atere, kjo pastaj pjesa e tranzicionit që si do kalojë nga formati festivalit në pjesën, po themi... Në pjesën e tregut. Ajo pastaj është më përket mua se si do ta bëjtë tranzicion, por që përsa i përket festivalit, unë kam marrë pjesë edhe në formula tjera të ngjashme si kjo, edhe mendoj që është e rëndësishme që performanca tjetë e mirë, e denjë, edhe të respektohet ajo skenë, edhe të respektohet ajo orkester, edhe tjepet maksimumi, sepse normalisht do jetë një publik aty që do të ndjeki dhe duhet fitor zemrat ati publiku. Edhe prandaj... Kjo është synimi kryesor. Patjetër, patjetër. Edhe këtu shihet edhe konkurenca se kush performon më mirë aty, do më thënë. Jo në film, parë, po, patjetër. Okej. Mirë, unë ju falenderoj shumë. Në fakt, kemi ende ditë për para për të folur për festivalin dhe mendoj se Bojken do t'jesh pjesë e pas ditës, ndoshta dhe shumë personajët të tjerë. Kam dëshirë që bëj një thirrje që t'keni mundësin që e pasere të ftoni në panel. Dhe personat të tjerë, po. Personaj, artist, që ofshin shumë njërë, që ofshin të rije fare, sepse publiku dhe të fillet familiarizohet. Pa tjetër, ne do t'i kushtojmë një vëmendje shumë të veçantë, sidomos programi Pasditja Ime, dhe do t'kemi shumë të ftuar, jo vetëm këngëtar, por edhe autor dhe personajët të tjerë të cilët janë pa fund në radio televizionin shqiptar, dhe që publiku ndoshta nuk i nje, por që është një pun e jashtëzakonshme, një pun e pa lodhur për të arritur në ato finalen e madhe, ku është një Shqipëri dhe një diaspore tërë për të ndjekur. Janë me të vërtet shumë njerëz, unë duhet të falenderoj shumë që nga bashkëpunëtorët këtu, po dhe nga artistët që kanë sjellë këngë. Lista aktivitetit ju mund të shikoni aty shumë emra të ri, por gjithashtu ka emra shumë të ri që nuk kanë qenë ndër pjesëmarrës dhe si producent, si kompozitor, si tekst shkrues, do të thotë është një listë nga e cila juve, si më thënë, mund të ftoni dhe personazhe që janë backstage, një producent, një orkestrues i ri, një instrumentist që ka luajtur një këngë. Dhe të pëlqen në fakt Bojken që të eksperimentosh, gjithmonë me këto stile të reja. Jo, nuk është punë. Dhe që guxojnë, me artistë që guxojnë. Nuk, kjo nuk është punë eksperimenti, por kjo kështu duhet të jetë, se kështu funksionon gjithë bota, kështu ka funksionuar edhe Shqipëria, që artistë të ri kanë qenë ata që janë paraqitur festivalin e parë 2-3 këngës. Kanë qenë të ri, pastaj kanë qenë historia e paraqitjes tënde që spikate direkt me medaljen tënde të parë në festival dhe ende ajo ruhet në memorien tonë sot, domethënë. Dhe e kuptoj pak a shumë që bën këtë lidhjen edhe me festivalin e këtij viti. Falenderoj shumë që ishit pjesë e studios dhe do të shihemi si shtam edhe në faleminderit urime për emisionin. Miq të dashur, kjo ishte Pasditja Ime, por në radhë pare juaja e familjeve tuaja dhe shpresoj shumë të na keni ndjekur dhe do të jemi së bashku çdo ditë këtu në transmetim të drejtë për drejtë në Radio Televizionin Shqiptar me mua Gerta Gixharin. Shihemi nesër në orën 15:05. Mirupafshim.